intervenire uno dei protagonisti, insomma, no, della vita di Urban Lab, un giovane che non ha lasciato le ghiacche, ma che ha fatto impresa di ghiacche. Faleminderit për gjithë tani e ka radhë Nikli, një për të rinjve, të cilët ka vendosur që mos largohet nga gjata, por që të gjejmë mundësi postime këtu. La parola a Iglian. Fjala zot Iglian. Përshëndetje.